Duke parë shifrat gjithnjëherë në rritje të klandestinëve që zgjedhin Shqipërinë si trampolin për të kaluar ilegalisht drejt vendeve të BE-s, në fund të qershorit policia e shtetit lançoi operacionin e koduar Perimetri. Sipas të dhënave, gjatë 2 muajve të fundit janë arrestuar në flagrancë mbi 40 persona duke transportuar qindra emigrant nga kufiri me Greqinë drejt atij me malin e zi kundrejt shifrave që variojnë nga 200 deri në 500 euro për person. Dhe me sa duket ky biznes rezulton fitimprurës për trafikantët. Sipas burimeve nga policia kufitare, në një pjesë të mirë të rasteve të konstatuara, ka rezultuar se trafikantët kanë marrë automjete luksoze me qira për të transportuar emigrantët duke menduar se nuk do të tërheqin kështu vëmendjen e policisë. Prej qershorit të 2019-s, kufiri me Greqinë monitorohet edhe nga forcat e Frontex dhe sipas burimeve, çdo ditë ndalohen 30 deri në 40 emigrant duke kaluar ilegalisht në kufirin e Gjelbër.